Erdhëm me recetat tona, do të vazhdojmë tani të montojmë sallatën tonë me tre ngjyrshe, me tre lloje fasulesh, pra me përbërësit e tjerë që i përmendëm. Atëherë pasi kemi zier fasulet, përbërësit e tjerë që do të shtojmë brenda për ta bërë akoma më të pasur këtë pjatë dhe ta bëjmë si një pjatë kryesore për kaluar vaktin e drekës dhe kjo mund të jetë si një edhe pjatë e ftohtë që e përgatisim dhe e kemi të paktën edhe për një herë tjetër, sepse është diçka që përgatitet sot dhe të nesër konsumohet akoma edhe më mirë se marinohet më mirë edhe na bëhet akoma edhe më e shijshme. Është një pjatë që mund ta marrim me vete edhe në punë. Zonjat të cilat janë në përpunat të ndryshme, është diçka që mund të merret edhe me vete në punë. Atëre, këtu kam tre lloje të fasuleve, që thash, të bardha, të kuqe, edhe këto që janë syzez. Do shtoj këtu edhe nisër. Do shtojmë tani qepën dhe edhe në specat, po më përpara këto që të më marinohen akoma edhe më mirë, do të filloj për të bërë marinadën, që tek marinada do të hedh. E filloj me vaj ulliri. Pra, raporti vaj të ullirit me uthullën, nëse do të kemi 4 lukë vaj ulliri, do të kemi 2 lukë, më falni, uthullë. Përveç se këtyre, duhet të shtojmë edhe lëng limoni. Pa. Lëng limoni kemi këtu, dhe neve... Pra mund t'i alternojmë të dyja, pra mund t'i bashkojmë të dyja edhe uthullën edhe lëngun e limoni. Po, të dyja është një kombinimi mirë i vaj të uthullën, vajt uthull dhe lëngu të limonit. Dhe ne kemi fatin e mirë, sepse kemi këtë lëng limoni, që është shumë i mirë dhe shumë cilësor. Është sikur të kemi shtrydur limoni në qast. Me qënë se kam bërë hudhër më përpara, po e hedhë të hudhër në grirë. Sepse lëshohet gjdo gjërë të uthulla. Filloj të shtoj këtu kripë. Piper, të tjetër. Më mbrapa, do shtojmë këtu edhe piper të kuq. Speci. Pa. Që përveç se piperit të kuq, speci mund të ëmbël, mund të shtoni akoma edhe piper djegës. I shkon edhe e bën shumë të shijshëm. I përzijem. Kemi për të shtuar edhe majdanozin, po atë të të shtojnë momentin e fundit. Kur të serviret? Verse pakës vaj do të më duhet akoma. Pra bëhet një marinad e plot. Këtu tani kam speca të kuqe jeshile. Pa. Hedhim specat. Shtojmë qepën. Te specat mund të shtoni akoma edhe spec djegës. Ose piper të kuqë djegës, ose spec djegës. Pra një nga si të thuash qëfar të mund të ju ndodhet, ose qëfar mund të ju pëlqej. Bëjmë një përzirje. Për momentin, një përzirje të mirë. Ma di edhe kumil mund të shtojmë, sepse i shkon edhe është dhe ju një nga baharna. Është mirë që kjo të qëndroj pak, bese, përderi sa ka përbërës marinuar. Mund të pregatisim, e mbuloj me një letër guzhine, e vendosim në frigorifer dhe e lëm të qëndroj. Përkohë, do t'i bëjmë një përzirje të mirë dhe do t'a servirim në një salatë tjerë. Lutem nikit të marim dy lukë që të përzirje më mirë. Këtë e kishe vjekse? Po, dhe atë këtu, kjo është spec... Djegës, pa ka është ka të shimë pikante. Pra kemi zgjedhje për të bërë. Është si një ketchup djegës, edhe pak se kemi sasit madhe. Kjo edhe këtë produkt e gjeni në kompaninë në Ranzi. Ndërkohë t'i edhim një sy fasuleve. Këtu kemi pra fasulet që i përgatitëm këtë herë me turmerike dhe me kumel, dy erëzat fantastike përse të akon vlerave ushqimore që marim për i tyre. Është mirë që këto të zhjen si që kemi ne poshtë temperaturës minimale, pra të këtreshi nëse e keni me këto numrat nga 1 deri tek 9, të zhja vash-a-vash në mënyrë që të ajkosen, si që kanë filluar të ajkosen fasulet tona nëse e shikni rrethe për qarkë. Do të zinë dhe pasaj një vakt i plot dhe i shëndetshëm. Tani, bukët e vogla me ullin dhe portokall janë duke
duke u forcuar nga temperatura që do të marrin në furrë. Në këtë mënyrë ne do të presim që ti fotografojmë për ti vendosur më pas në faqen balkanweb.com. Për momentin do të shijojmë sallatën dhe fasulet nëse do të servirim dot apo jo. Fasulet, po patjetër, sepse fasulet janë bërë gati. Po, është një nga ato sallata që hahet me lugë dhe konsumohet e till. Një kombinimi të tre lojeve të fasuleve. Dhe është bërë shumë e mirë. E rëndësishme është zierja një, pastaj kombinimet bëjnë. Zierja e fasuleve është bërë siç duhet, duke ruajtur formën e tyre dhe vlerat që marrin prej fasuleve janë të pakrahasueshme, sidomos për ata që vuajnë nga kolesteroli, për ata që vuajnë nga anemia, nga hekuri. Është mirë ti konsumon dhe ti përfshim në dietën tonë vazhdimisht lloje të ndryshme dhe gatime të ndryshme. Ndaj është e rëndësishme të dim disa lloje recetash në mënyrë që të mos na krijohet një lloj rutine, fasule, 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 por nëse i sjellim herë me sallat, herë në gjell, herë të zjera pra dhe herë do të sa fëmijëve dhe purë, e rëndësishme është ti shijojmë me receta të ndryshme. Bukët po i lëmë të piqen edhe pak, sepse vetëm se janë forcuar dhe ende nuk kanë marrë ngjyrë. Bukët me ullinjë dhe me lëng portokalli, që i ndërtuam pak më herët. Nuk mund t'i nxjerrim fare, nuk i t'i nxjerrim këtë. Nuk duket gjë. Nuk duket që kanë marrë asnjë lloj. Të tregojmë se në çfarë fazë janë, pavarësisht se nuk janë përfunduar. Neve ju tham kohën e pikës, kohën e zgjatjes se sa duhet të qëndrojnë në fund. Ja, thjesht janë ende të buta. Janë të buta dhe të buta do t'jenë edhe në momentin që juve do t'i konsumoni. Pra, pasi do t'i nxjini, do t'i mbështilni me një letër, me një, më falni, pecet buzhine, të qëndrojnë të buta me avujt, edhe të thithin avujt dhe të ngelin të buta. Mos po i lë më shumë se duam që t'i pjekim. Do të bëhen shumë të shijshme edhe të shëndetshme. Bëjuani fëmijëve tuaj, sepse do të ngelin vërtet të kënaqur ata dhe juve që do të servini fëmijëve tuaj. Dhe ne të falenderojmë Katerina për recetat e sotme, të cilat si gjithmonë gjenden në YouTube, edhe në balkanweb.com me foto dhe mënyrën e përgatitjes. Ju përshëndesim nga kuzhina jonë dhe kalofshi bukur. Miru pafshim dhe mirë takofshim nesër këtu në Punë Tenore.